just arrived in Gothenburg. Hello. Here is Kian Shqiptare, the metal ship. Hey mama, keep on seeing Tony Montana. Yo, what up? Ku jeni njerëz, e ndriti këtu. Sot jena me një vlog të ri, se s'pëmë me fol. Shumë, jam përgjëm shumë. S'kom flet shumë. Edhe sot e kam njët mja uqit një vlog. Kam e shku me gjiru film. Edhe kështu që kom ju kalzu se në ven atje. Kam u ka një dit interesant. Edhe e di që s'kom qit vlog që sa. Na fani për këtë munges. Shalla sprejkni. Veç do t'mja jek pak që si kamirës pak plojni që të se që sa se kom përdur. By the way, që mjekër e kom rrit veç për film, se kam e kon një rol që plaçkit një bom. Like always, si Albanian style. Shirum, let's go man, let's go. The ride is here, motherfuckers. Kjo është regjizor, kameraman, everything. Okay. All in one. Say hello to the camera, hey! Yeah. We just arrived in Gothenburg. Hello! Here is Kjo Shqiptare, the metal ship. Jini tu ill, kini nevoj për pampers. Me inri thin tem, kini nevoj për bet. Hajt fëll, diçka shqip. Po di, unë me full. Here's the crew. I like pizza, I like flea. Here's the city, Gothenburg. Tash një mani. Kej kam menu mu ka pak. Vlogging on the vlog. Fortes, një intervjë shpejt. Si po nini sot. Tash kida me hi ashtu si bank e vjetër. Hajde, gjiran se po bëllu që nuk dish që për me. Hajde. Hajde, qëre. Hajde, që pare edhe një mëj me. Që që? Që pare me. Ke bësht një, oke. Hajde, thuj di shka shqip. Se në të pa albanska, ma. Këtu është sikur bank e vjetër këtu. Mos e thëni këtë kamerë. Ej, sa vlerë ka që ke për kamerë? Serios, dude. Ej, fa snik të asë. Shumë bukur, shumë. Shumë bukur, Mario. Mirakollu shumë. Dino është sheftën. Njërë që së përshimi tashtë jena këtu të banka e vjetër. Edhe që përshimi ka kësirin dvogla këse që qirin. Jënë kanë përpa kështu. This is the one. Shqetit këtu. Interesant. Pa mi mës me prish. Kjo ka me fitu. English, hajt, jalla. E Qipros. Qipros. The woman from Qipro is Cyprus is gonna win. The ambitious song contest. Kush jeti, e kam zonë kush jeti. Unë jam përdenë sa voti, edhe punoj si aktore. Po? Ama deshta me i tërgu juve se kjo femna nga Qipro ka me fitu Eurovision kështu. Eurovision vë një gjonë kështu. 2018. Shoh, shqiptarës. Shqiptarës. E lavë me shpijitë. Edhe na i ditë në shta dhone dritë. Eurovision Song kam të alë. Eurovision Song kam të alë. Thank you.
Qaj sa i krytëm gjirimet, jena lodh, jena të shlodh. Shumë i sujtë, jem rëj me një njëri. Nëse keni këshu i këtë logon, falimderi shumë, ja o zemrën. Nëse keni qëtë me po ma shumë kësi sene. Drop a like. And this is a bun like. Skrr skrr!